Java e dytë e Superligës e kampionatit kombëtar të basketbollit shënoi një fitore sa të thellë, aq edhe të rëndësishme për ekipin e meshkujve të Teutës së Durrësit. Ndeshja ndaj Vllaznisë së Shkodrës, e cila u luajt mbrëmë në pallatin e sportit Ramazan Jala, me përjashtim të minutave të para, foli vetëm për ekipin dursak. Padyshim që edhe rezultati ishte treguesi i forcës dominuese i cilësisë së lojës dhe vetë lojtarëve të Teutës. Teuta fitoi bindshëm me rezultatin 101-46. Rezultati më i thellë i arritur deri tani në dy javët e para të kampionatit kombëtar të basketbollit. Me këtë ndeshje të dytë të aktivitetit më të rëndësishëm kombëtar të basketbollit, Teuta vinte pas një humbje paksa të çuditshme me rezultatin e ngushtë 65-62 ndaj Partizanit. Duket se drejtimi jo i mirë dhe strategjitë e papërshtatshme të zgjedhura bën që Teuta ta humbte këtë ndeshje të parë. Por humbja shërbeu edhe si sinjal alarmi, duke bërë që bordi i trajnerëve të ndryshoi përqasjen në ndeshjen ndaj Vllaznisë, duke riparuar atë që u bë gabim në ndeshjen e parë. Në ndeshjen ndaj ekipit Shkodran, Teuta ishte shumë më mirë e organizuar dhe shumë më tepër efektive në lojë. Më përjashtim të disa minutave të para ku Vllaznia kaloi në avantazh, gjithçka tjetër u dominua nga ekipi dursak. Perioda e parë u mbyll me rezultat pozitiv për ekipin e Teutës, gjë që erdhi duke u thelluar. Dhe në periudhat e tjera, derisa në fund, rezultati ishte 101-46. That was the very good game. We showed to be fixed. Në përgjithësi ndeshja ishte e mirë, patëm disa vështirësi në fillim, të cilat patjetër do t'i analizojmë, do të përpiqemi të tejkalojmë në të ardhmen, por ndeshja ishte e mirë. Ne treguam forcën tonë si ekip, si edhe faktin se lojtarët e rinj janë duke u përshtatur mirë. Po ashtu edhe fakti që shënuam 101 pikë është treguesi forcës sonë. Tani do të nisim përgatitjet për ndeshjen e Ligës Ballkanike. Nuk është problemi i pikëve se sa kena shënu, janë shumë gjana që duhen pas sinqerisht. Një fillim i tillë ndeshjes nuk më jep asnjë satisfaksion, përkundërzi jam shumë i shqetësuar, sepse nuk është ndeshja kjo e cila është një test për ekipin tonë. Me kontingentin e lojtarëve që kemi, në mënyrë absolute është e papranueshme që të fillohet një ndeshje e tillë. Kështu që do të analizojmë me imtësi këtë ndeshje për të përgatitur për ndeshjen e Balkan Leagues. Një ndeshje që filloi me disa vështirësi nga ana jonë, por arritëm ta kapim shpejt dhe më qetë thjesht një formalitet. Potencialet e ekipit janë shumë të mëdha si vjet, por na duhet edhe disa kohë të adaptohemi me njëri tjetrin sepse jemi lojtarë që nuk kemi luajtur shumë kohë me njëri tjetrin dhe na duhet pak kohë. Really good game after first round we unfortunately lose. Loja jonë ishte e mirë, por duhet të pranojmë se ende jemi në fazën ku ne, lojtarët, si më të vjetrit, ashtu edhe ata që janë bashkuar ekipit tani vonë, jemi duke njohur njëri tjetrin. Dëshira për fitore është e madhe, kjo gjë nuk na mungon dhe do të vijojmë kështu edhe në ndeshjen e Ligës Ballkanike, ku padyshim duam edhe mbështetje më të madhe nga sportdarësit. Because it's really mean to us like tonight. It was really grateful. Po, fillimi gjithmonë edhe ndeshjen e parë që kemi humbur. Po dhe këtë ndeshje, fillimi është i vështirë sepse jemi një ekip i ri, do të them që jemi 6 ose 7 veta që kanë ardhur tri këtë sezon. Do pak kohë sa të ambientohemi me njëri tjetrin, edhe besoj që duke kaluar ndeshjet dhe ndeshje më të mira do bëjmë. Më tepër se sa rezultati dhe fitoria, ndeshja mori formën e një treguesi të forcës dhe cilësisë që tashmë karakterizon ekipin e Teutës. Lojtarët e rinj që janë bashkuar Teutës treguan se ishin përshtatur mjaft mirë. Loja e mbrëmshme tregoi se ekipi dursak me të vërtetë është pretendent për titull këtë vit. Nga ana tjetër, loja dhe rezultati i arritur mbrëmshëm ishin edhe një augur i mirë për ndeshjet që Teuta do të zhvillojë në kuadër të Ligës Ballkanike, ku marrin pjesë ekipet më të mira të rajonit. Të mërkurën e javës së ardhshme në pallatin e sportit Ramazan Jala, djemtë e Teutës së Durrësit presin basketbollistët e ekipit bullgar të Akademikut të Plovdivit.